Përpara pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem Muhammed, pejgamber tjetër ka ekzistuar. Fja islame edhe ai kanë praktikuar, a vetëm kanë ardhur Allahun. Elhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Falënderimi takon Allahut dhul jalal, ndërsa salavat dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tina, mbi shokët e tina dhe mbi gjithë ata të cilët kanë dëshmu se Allahu është një dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërgumi i fundit i tina. Fillimisht, unë du mi u përgjesh këti vlaut apo motrës, varsisht se kush ka parashtru këtë pytje, që duhet me ditë se qka do të thot fjala islam. Fjala islam në gjuhën tonë në Shqipët do të thot në nështrim. Dhe se cili që ka ju nështrohet ligjit të Allahu Dhul Gjelal është musliman. Ashtu që kjo fjallë nuk është me Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, po ka egzistu edhe para Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, ashtu që prej njerëju të parë, Ademit aleyhi selam, dhe të gjitha ta njerës të cilët ju ka nështru Allahu Dhul Gjelal, të këtërti në ditën e gjikimit, të gjithë pra këta janë musliman. Por, këtu kemi tash edhe një sharrim tjetër të cilin do thotë duhet me ditë ne si musliman se adhurimet a kanë qenë të njëjta apo nuk kanë qenë, ajo do thotë diçka tjetër. Por unë kisha pru një shembull më konkret që për me mujt me kuptuar, sidomos do thotë rinia mujt me kuptu, ata të cilët do thotë kanë pas kompjuter para 10 viteve, kanë përdorë do thotë programet ndryshme. Ndërsa sot, për shembull, pas 10 vjetëve, do thotë kanë programe të cilat do thotë janë modernizuar dhe kanë ecë më përpara. Ashtu që na nuk mujna mi thonë tani kujna i cili para 10 vjetëve ka pas kompjuter, nuk ka pas do thotë për shembull Windows apo tani program tjetër, mi thonë se s'ke pas kompjuter. Por çka i thojna? Ka pas kompjuter, por ai kompjuteri ka shku do thotë duke u përsosur dhe tash për shembull punon me programet më të reja. Edhe feja është e njëjta. Do thotë mas për herë Allahu Dhul Gjelali ka quajë njerin e parë Ademin alayhis salam, i cili do thotë ka qenë njeriu i parë dhe pejgamberi i parë do thotë në sipërfaqen e tokës. E pastaj njerëzit do thotë e kanë adhuruar Allahun Dhul Gjelal tek të erë, disa nuk kanë ardhur në një piedestal apo në një vend që kanë fillu dhe thot mos me njoft Zotin. E kur i kanë fillu mos me njoft, Allahu ka dërgu përsëri pejgamber tjetër i cili i ka thirë ata që me ju nështru Allahu dhe me adhru Allahun Dhul Gjelal. Dhe kështu me radhë, pejgamber pas pejgamberi tek të erë, tisa i ka ardhë në radha Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, dhe me ta ka dërgu një shpalje, e cila shpalje nuk ka mundësi kërkush me fut më dorën, në ta që për me bo ndryshime. Edhe për atë rësujë, pra, mas Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem nuk ka nevoj për pejgamber tjerë, për atë rësujë se shpallja tina është e gjallë, edhe nuk ndryshon, nuk ka mundësi kërkush me bo ndryshime në ta, metet në original që ashtu që shi ka pru Allahu Dhul Gjelal, pasi që Allahu e ka garantua ata duke thonë, inna nahnu nazzal në dhikra wa inna lehu le hafidhun, ne jemi ata të cilët e kemi shpallë këtë Kur'an, edhe ne jemi ata të cilët e ruina. Ashtu që Kurani është në mbrojtjen Allahu Dhul Gjelal, se cili i cili nështrohet Allahu Dhul Gjelal është musliman, dhe ata të cilët janë konë para Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, pejgamber të nderum, edhe besimtar të nderum, të gjitha ata të cilët ju kanë nështru Allahu Dhul Gjelal dhe kanë punu me ligjet e asaj kohe, që ka akon pejgamberin në atë kohë, si për shembull ata të cilët kanë punu me ligjin e Musës, apo me ligjin e Isës, apo me ligjin e Nuhit, apo me ligjin e Ibrahimit a.s. dhe mos t'i përmeni këtë pejgamber me radhë, dhe thot janë musliman. Ndërsa, dhe thot, ne jemi muslimant, të cilë dhe thot, e praktikojna ligjin e fundit i artë prej anës Allahu Dhul Gjelal, aja është dhe thot, Kurani, që ka e kemi sot në për durët e tona edhe në për bibliotekat e tona. Më thonë, të gjithë pejgamberët kanë adhuru Allahun. Po, të gjithë pejgamberët kanë adhuru Allahun, por jo në qëto format e fundit, sikur shka janë për shembull, tash në ligjin e fundit apo në Kur'an, shka përmen. Po, për shembull, e falme, si e falme ka ekzistu. Agjërimi si agjërim ka ekzistu, lëmosha si lëmosh ka ekzistu, por përqindja e tina se sa akon, që ato dalojnë, dhe thot ka, dhe thot disa ndryshime të vogla të cilat nuk janë me rëndësi është, dhe thot ti me njoftë Allahun, edhe ata me njoftë për krijus dhe për Zot, i cili dhe thot gjdo gjonë që ka shofëmi, ka kriju dhe a i meriton dhe thot me u adhuru dhe kur kushtijet e përveç tila.